me lajmet qendrore në Tribuna Channel. Me ju sonte Genc Malushaj. Mirëmbrëma të nderuar shikues, mirë se erdhët në edicionin qendror të lajmeve në Tribuna Channel. Fillimisht ju njohim me titujt kryesor të këtij edicioni. I është dhënë lamtumira e fundit fëmijëve që pësuan në Kolovic, kërkohet përgjegjësi nga autoritetet përkatëse. Mustafa paralajmëron procedimin për ratifikim të demarkacionit, opozita unike në kundërshtim të marrëveshjes aktuale. Qeveria pret prokurorin të sqarojë çështjen e veteranëve. Veteranët fajsojnë qeverinë për fryrjen e listave. Punëtorët e Pallatit të Drejtësisë probleme edhe me klimatizimin. Ministria e Administratës Publike demanton gjendjen. Dhjetra njerëz nga pjesë të ndryshme të Kosovës kanë marrë pjesë në ceremoninë e varimit të dy fëmijëve që pësuan tragjikisht të jetën në Kolovic nga papërgjegjësia e autoriteteve komunale. Vëlla e motër u varrosën në varrezat e fshatit Sharban të Epërm pas ditën e sotme. Lamtumir i tha edhe motra e vetme mbetur Laureta Mramori. Allahu Akbar. Familjar, miq, shok klase dhe dhjetra njerëz të tjerë kanë marrë pjesë në ceremoninë lamtumirëse për Florentën dhe Florent Mramorin. Qindra njerëz kanë marrë rrugën në këmbë deri tek varrezat e fshatit Sharban, ku edhe janë varrosur vëlla e motër. Lotët dhe dhimbja shihen në fytyrat e të gjithëve. Ata po i përcjellin për në banesën e fundit të fëmijë, rrita të cilëve u ndërprej ende pa filluar mirë. Rënd e përjetuan edhe ata që çdo ditë ishin së bashku në bankat shkollore. Ata kanë shprehur dhimbje për humbjen e shokëve, duke kujtuar momentet nga jeta e tyre e shkurtër. Florent e dashur, s'deshë që vëllaun ta lije vet, prandaj për ne do të mbetë shoqja jone pa harruar. E si mund t'i harrojmë sjelljet e nxënësve si jo, punën e parreshtur që bëhet mes nesh. Florent dhe Florent, kujtimi për ju do t'jetë derisa të frymojmë në këtë jetë tinxare. U prifshin paqe engjujt e shkollës sonë. Afër familjarëve për t'i shprehur ngushëllime ishte edhe kryetari i Prishtinës Shpend Ahmeti, që nuk i përmbajti lotët dhe pikëllimin. Në varimin e dy fëmijëve që pësuan në një grop të mbushur me ujë në Kolovic, ishte i pranishëm edhe ish presidenti i vendit Behgjet Pacolli. Një moment shumë i rëndë për gjithë, edhe këto janë negligjencat e njerëzve përgjithësi, njerëzve të institucioneve, njerëzve të papërgjithshëm që nuk mendojnë asgjë tjetër vetëm për vetveten. Dhe kësi raste, kësi hendeke, kësi vendet rreziqe kemi çdo kohë për Kosovë. Trupat e dy fëmijëve kanë qëndruar gjithë mëngjesin e sotëm në mjekësinë ligjore në Prishtinë për t'i bartur më pas për çmallje tek familjarët, para se të përshëndeteshin me ta përfundimisht në varrezat e Sharbanit. Gjatë tërë ditës familja Mramori ka pranuar njerëz që kishin ardhur për t'i shprehur ngushëllime. Ndonse nuk ishin shkuar për vizitë ngushëllime për rastin, kanë shprehur edhe krerët më të lartë shtetëror dhe njerëz të shumë nga jeta publike dhe qytetarë nga mbar vendi. Gjatë ditës së premtë, menjëherë kanë filluar punimet për largimin e gropës, ku pësuan me fatalitet dy fëmijët e familjes Mramori, derisa po e shfrytëzonin ato si pishin. Institucioni i Avokatit të Popullit kërkon hetimin dhe ndëshkimin e fajtorëve sipas legjislacionit në fuqi. Zjarfiksit kanë ndërmarrë masat e menjëhershme në gropën ku humbën jetën dy fëmijët Mramori në Kolovic, bëjnë të ditur zyrtarët e komunës së Prishtinës. Por kjo ndërhyrje është me vonesë sipas lulëzim të modit hulumtues në iniciativën për progres. Kemi një buxhet i cili ka miliona euro të tepruara, të cilat nuk janë investuar në projektet kapitale. Nëse nuk janë investuar në projektet kapitale, nëse nuk janë shpenzuar këto mjete, ato mjete kanë mund të destinohen dhe të investohen në përmirësimin e gjendjes në teren, mbulimin e këtyre kësaj gropës në veçantë të përplasëm. Nuk do duhet lindë të mbyllë pasi të ndodhë një fatkeqësi njerëzore. Komuna e Prishtinës duhet të ndërmarrë masa, sepse nuk është vetëm hapësirë e cila ka shkaktuar rrezik për njerëzit. Për institucionin e Avokatit të Popullit, rastet e fundit të humbjes së jetës së fëmijëve në Kosovë nga fatkeqësitë e ndodhura kryesisht të shkaktuar nga faktori njeri, dëshmojnë për mungesën e një qasje institucionale për mbrojtjen e jetës që përbën të drejtën themelore.
Kërkojmë hetime efektive, ndëshkim sipas legjislacionit në fuqi dhe kompenzim adekuat, thuhet në një deklaratë për media të këtij institucioni. Florent dhe Florentina Mramori, që humbën jetën dje në një grop të mbushur me ujë në fshatin Kolovic të Prishtinës, janë varrosur sot pas namazit të ikindis rreth orës 17. Kerreret më të lartë shtetëror kanë ngushëlluar familjen Mramori dhe kanë kërkuar që institucionet përkatëse që të hetojnë rastin. Pas kësaj tragjedie ka ndërhequr drejtori i inspekcionit në komunën e Prishtinës, Xhelal Sfesla. Dhe të prezantoj sa më shumë. 3 partitë opozitare paralajmërojnë qeverinë e Kosovës se do t'i rikthejnë veprimet e tyre kundërshtuese brenda dhe jashtë kuvendit. Këto veprime do të vinë në rast se procedohet në kuvend marrëveshja aktuale për demarkacionin dhe nëse synohet jetësimi i marrëveshjes për asociacionin e komunave serbe. Koha e pushimeve po ofron, por 3 partitë opozitare nuk kanë ndërmend të pushojnë. Ndonë se nuk janë unik si dikur, opozitaret po paralajmërojnë ribashkimin në rast se qeveria Isa Mustafes i procedon në kuvend marrëveshjen për demarkacionin me Malin e Zi dhe atë për asociacionin e komunave serbe. Nën kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Pal Lekaj thotë se kjo parti është e vendosur dhe e palëkundur në kundërshtim të marrëveshjeve të 25 dhe 26 gushtit. Megjithatë, ai deklaron se kundërshtimi i tyre do të varet nga veprimet e partive në pushtet. Ne do të zgjidhni modalitetin edhe me veprimet në kuvend, por edhe jashtë me protesta, sepse qytetarët ma i kanë thonë jo demarkacionit, i kanë thonë jo asociacionit me shumicë serbe, komunave me shumicë serbe, dhe janë nënshkruar 205.000 qytetarë dhe nuk është procesue asnjë ky kundërshtimi qytetarëve. Prandaj qytetarët janë ngatshëm çdo kohë të kundërshtojnë këto 2 marrëveshje dhe të përkrahin opozitën me kërkesat e. Në lidhje me Lekajn është edhe Zgjim Hyseni nga lëvizja Vetvendosje. Madje ai thotë se kjo lëvizje është e gatshme që të bashkëpunojë edhe me 2 parti tjera opozitare me qëllim të kundërshtimit të ratifikimit të demarkacionit dhe jetësimit të asociacionit. Jo që nuk i përjashtojmë, po protestat brenda dhe jashtë kuvendit janë të sigurta në momentin që pushteti tenton që t'i kontrabandoj këto marrëveshje tashmë të dështuara, mirë po edhe të argumentuara si asociacioni, si kur demarkacioni që janë të dëmshme për vendin, tashmë përveç ekspertëve, domethënë është vërtetu në të gjitha nivelet që kjo marrëveshje për demarkacion është e dëmshme dhe nuk ka asnjë arsye pse duhet të këmbgulim. Edhe Valdete Bajrami nga Nisma për Kosovën thotë se pavarësisht pushimeve të verës, kjo parti do të vazhdojë kundërshtimin e 2 marrëveshjeve të gushtit. Sipas saj, kur është në pyetje e ardhmja e shtetit, nuk do të ketë pushim. Në fund të muajit korrik përfundon legjislatura pranverore dhe kuvendi shkon në pushim. Pikërisht në gusht të vitit të kaluar, kur kuvendi ndodhej në pushim, kryeministri Mustafa pati nënshkruar në Bruksel marrëveshjen për asociacionin dhe një ditë më pas, presidenti Hashim Thaçi, që atëherë ishte ministër i jashtëm, nënshkroi në Vjenë marrëveshjen për demarkacion me Malin e Zi. Pavarësisht qëndrimeve të opozitarëve, qeveria e Kosovës pritet të përcjellë për ratifikim në kuvendin e Kosovës marrëveshjen për përcaktimin e kufirit me Malin e Zi. Këtë e ka paralajmëruar vetë kryeministri Isa Mustafa gjatë vizitës që i bëri administratës tatimore të Kosovës. Kryeministri i vendit Isa Mustafa paralajmëron përcjelljen e marrëveshjes për përcaktimin e kufirit me Malin e Zi për ratifikim në kuvendin e Kosovës. Jo, në qeveri ka mbetë që në qeveri të procedoj me ligjin për ratifikimin e marrëveshjes, ndërsa që është çështje kuvendit se kur kuvendi do të vendos. Ai ka folur edhe për lagjen Lugina e Diellit në veri të vendit, duke thënë se autoritetet në veri nuk mund të cënojnë integritetin e Kosovës. Edhe ministri i mjedisit dhe ata janë të punuar bashkërisht që të plotësohen së pari gjitha kushtet ligjore dhe pas plotësimit kushteve ligjore, pastaj ajo çështje të shihet. Këto komente kryeministri Isa Mustafa i ka bërë pas vizitës në administratën tatimore të Kosovës së bashku me ministrin e financave Abdullah Hoti. Pas takimit, ministri Hoti bëri të ditur edhe numrin e bizneseve të fiskalizuara në veri të vendit. Çështja e fiskalizimit në veri të vendit është e njëjtë sikur çdo pjesë të Kosovës. Janë mbi 600 kompani në veri të vendit që kanë numra fiskal, që është pak a shumë e krahasuar në regjionet tjera që ka administrata
tatimore. Sakip Bimeri, drejtori i administratës tatimore të Kosovës, thotë se trendi i të hyrave është pozitiv në raport me vitin e kaluar, në tatimin mbi vlerën e shtuar, në tatimin e të ardhurave të korporatave dhe të ardhurave personale. Ecuri të mira u tha se janë edhe në zbatimin e ligjit për faljen e borxheve. Ata u zotuan se do të vazhdojnë angazhimin në fiskalizimin e njësive që merren me tregtimin e derivateve të naftës. Qeveria e Kosovës pret angazhimin e prokurorive për çështjen e veteranëve. Këtë qëndrim ata kanë shprehur për tribunën një ditë pasi krye prokurori i shtetit ka kërkuar nga prokurorit kompetente fillimin e grumbullimit të informatave për nisjen e hetimeve mbi keqpërdorimet e mundshme në listat e veteranëve të UÇK-s. Veteranët akuzojnë qeverinë për fryrjen e listave. Hetimet të rreth pastrimit të listave për veteranët e ushtrisë çlirimtare të Kosovës do të jenë në të drejtën e zyrës së prokurorit të shtetit. Këshilltari politik i kryeministrit Mustafa thotë se është çështje e prokurorisë të vendosë si dhe çfarë do të ndërmarrë për këtë çështje. Është në të drejtën e zyrës së prokurorit të shtetit të vendosë se si dhe çfarë do të ndërmarrë për këtë çështje. Ne jemi shtet me pushtete të ndara dhe ky parim demokratik duhet të respektohet në të gjitha sferat. Kryetari i Këshillit për mbrojtjen e veteranëve të UÇK-s Xhevdet Çeriçi ka thënë se qeveria është përgjegjëse për fryerjen e listave dhe se ajo duhet t'i pastrojë, pasi që në lista janë futur njerëz padrejtësisht. Pra është përgjegjëse qeveria, ajo e ka formuar këtë komision, ajo duhet t'i kryejë obligimet, pse i ka fryer listat janë përgjegjës ata dhe le t'ia bëjnë zgjedhjen atyre që i kanë futur brenda këtyre listave. Të njëjtën kryeprokurori i shtetit Aleksandër Lumezi ka kërkuar nga prokurorit kompetente fillimin e grumbullimit të informatave për nisjen e hetimeve mbi keqpërdorimet e mundshme në listat e veteranëve të UÇK-s. Prokuroria ka bërë me dije se ky hetim nuk ka të bëjë me ata persona që kanë dhënë kontribut në UÇK, por që ky hetim është i drejtuar ndaj atyre individëve që kanë kryer keqpërdorime eventuale, duke dhënë dëshmi të rrejshme apo duke paraqitur dokumentacion fiktiv të falsifikuar për të përfituar statusin e veteranit të luftës. Edhe Fondi Monetar Ndërkombëtar në vazhdimsi ka shprehur shqetësime në lidhje me numrin e madh të veteranëve dhe invalidëve, numër ky që ka arritur shifrën mbi 46.000. Punëtorët e këtyreve që do të hetojnë listat e veteranëve, prokurorive dhe gjykatave të akomoduar në Pallatin e Drejtësisë, po përballen edhe me probleme të klimatizimit. Në Ministrinë e Administratës Publike thonë se ekipet e mirëmbajtjes kanë bërë rregullimin e defektit, i cili është paraqitur një ditë më parë në pajisjet e klimatizimit dhe se pajisja funksionon normalisht. Problemet të shumta e përsollën që nga koha e inaugurimit dhe të lashet nuk kanë të ndalur. Është ky pallati i drejtësisë në të cilin u investuan rreth 30 milion euro, investimi përbashkët i Komisionit Evropian dhe Qeverisë së Kosovës. Rasti i fundit është ai i së enjtës ku në një nga zyrat e këtij pallati ka rënë një pllakë e cila është thërmuar në tërësi në dysheme. Mirlinda Gashi, zyrtare për informim në gjykatën themelore, ka thënë se në lidhje me rastin nuk ka pasur të lënduar. Por ajo ka treguar se punëtorët së fundi po kanë telashe dhe me klimatizim. Ju njoftojmë se dje në një nga zyrat e gjykatës themelore në Prishtinë ka rënë një pllak nga tavani dhe po ashtu ka pasur edhe probleme me klimatizimin. Nuk ka pasur të lënduar nga kjo rënje e pllakës përveç disa dëmeve të vogla materiale. Nga Ministria e Administratës Publike thonë të kundërtën. Ata thonë se ekipet e mirëmbajtjes kanë bërë rregullimin e defektit, i cili është paraqitur një ditë më parë në pajisjet e klimatizimit dhe se pajisja funksionon normalisht. MAPI ka të angazhuar operatorin ekonomik MSS, me të cilin ka kontrat për mirëmbajtjen e Pallatit të Drejtësisë. Ekipet e mirëmbajtjes kanë bërë rregullimin e defektit, i cili është paraqitur një ditë më parë në pajisjet e klimatizimit në hollin kryesor të ndërtesës A dhe pas evitimit të këtij defekti, pajisja funksionon normalisht. Në pallat janë të instaluara me qindra fan kojlla në përhapësira të ndryshme. Punëtorët në këtë institucion janë përballur me probleme të shumta, si mungesa e oksigjenit, ujit të pishëm, defektet e shpeshta të ashensorëve, rrjedhjet e ujit brenda dhe temperaturat jo normale. Në disa raste uji ka depërtuar në katin e parë dhe atë përdhes, ku janë arkivat dhe janë dëmtuar shkresat e lëndëve.
Britanikët i kanë thënë po largimit nga Bashkimi Evropian në referendumin e së ejtës. Në favor të daljes nga Bashkimi Evropian kanë votuar 52%, ndërsa 48% e kanë kundërshtuar Brexitin. Sipas përfaqësuesve institucional të Kosovës, ky vendim i britanikëve nuk do të ndikojë në raportet ndërmjet Kosovës dhe Britanisë. Kreu i Kuvendit Kadri Veseli ka pritur me keqardhje lajmin për largimin e Britanisë së Madhe nga Bashkimi Evropian. Pavarësisht të rezultatit të referendumit britanik, dy gjëra mbesin të pandryshueshme për Republikën e Kosovës: bashkëpunimi i shkëlqyeshëm me Britaninë e Madhe dhe rruga e integrimit të Kosovës në Bashkimin Evropian, ka shkruar Veseli në Facebook. Ministri i Integrimit Evropian Bekim Çollaku vlerëson se largimi i Britanisë nga Bashkimi Evropian përbën momentin më sfidues dhe më të vështirë të Unionit që nga themelimi. Liderët e shteteve anëtare të BE-s tani kanë detyrë urgjente që ta mbajnë Bashkimin Evropian të bashkuar në këto momente të vështira, ka shkruar Çollaku në Facebook. Ambasadori i Kosovës në Britaninë të Madhe, Lirim Grejqevci, edhe pas kësaj, është i bindur se raportet e shkëlqyeshme bilaterale midis Kosovës dhe Britanisë do të vazhdojnë të jenë të forta dhe të gjithanshme. Britanikët i kanë thënë po largimit nga Bashkimi Evropian në referendumin e të enjtës. Në favor të daljes nga Bashkimi Evropian kanë votuar 52%, ndërkaq 48% e kanë kundërshtuar Brexitin. Pas këtij vendimi kanë reaguar edhe lider botror duke shprehur mbështetjen për Britaninë edhe pas daljes nga BE. Aleanca Euroatlantike ka bërë të ditur që vendimi i popullit britanik për të u larguar nga Britania nuk do të ndikojë në raportet e Britanisë me NATO-n. Kryeministri i Britanisë së Madhe David Cameron ka paralajmëruar dorëheqjen duke deklaruar se vendi i tij tashmë ka nevojë për një lidership të ri që të fillojë rinegociime me Bashkimin Evropian. Në një konferencë pas rezultatit të referendumit, Cameron tha se do të vazhdojë të qëndrojë edhe për 3 muaj në krye të qeverisë për t'i hapur më tej rrugën një lideri të ri. Presidenti i Këshillit Evropian Donald Tusk ka bërë thirrje për qetësi, duke thënë se votimi është historik, por nuk është momenti për reagime histerike, duke u bërë thirrje për unitet 27 vendeve anëtare të BE-s. Presidenti i Parlamentit Evropian Martin Schulz ka thënë se BE-ja është e përgatitur mirë për rezultatin e referendumit në Britani. Të njëjtën kohë ka shprehur keqardhje që Britania ka marrë vendimin për të dalë jashtë Unionit. Shefat e diplomacive të 6 vendeve themeluese të Bashkimit Evropian, Gjermanisë, Francës, Italisë, Holandës, Belgjikës dhe Luksemburgut, do të takohen nesër në Berlin për të analizuar pasojat e referendumit britanik. Pas Britanisë, euroskeptikët kërkojnë referendume edhe në vende tjera. Euroskeptikët në Francë, Holandë, Austri dhe Danimark kanë shprehur qëndrime të ndryshme rreth vendimit të britanikëve dhe qasjes së BE-s karshi skeptikëve. Kosova nuk është e rrezikuar nga organizatat dhe personat të islamit ekstrem. Kështu është shprehur deputetja Duda Balje pas raportimit të inspektorit të përgjithshëm të AKI-s Shkelzen Sopjani në Komisionin Parlamentar për mbikëqyrjen e këtij institucioni. Inspektori përgjithshëm i Agjencionit Kosovar për Inteligjencë, Shkelzen Sopjani, ka siguruar deputetet e Komisionit Parlamentar për mbikëqyrjen e këtij institucioni se Kosova nuk është rrezikuar nga mundësia për sulme eventuale nga ekstremistët islamik. Lajmin e ka dhënë kryesuesja e këtij komisioni Duda Balje pas raportimit të inspektorit Sopjani në këtë komision. Vetëm kemi në të ndryshme kemi sepse është muaji i Ramazanit, a kanë në kontroll krejto islamist ekstreme, është mirë deri tash nuk kemi pas asnjë problem. Agjencion është gati, ka njerëz edhe krejto është jo, deri tash jo. Balje ka bërë të ditur se numri i kosovarëve të cilët po marrin pjesë në luftrat në lindjet e mesme është mbi 40, pa specifikuar numrin e saktë. Në mbledhjen e sotme të këtij komisioni, sipas deputetes Balje, është diskutuar edhe raporti financiar i Agjencionit Kosovar për Inteligjencë. Ndonë se nuk bëri me dije shifrat e shpenzimeve të AKI-s, Balje tha se auditori i brendshëm i këtij institucioni nuk ka gjetur parregullsi. Komisioni për AKI nuk kemi drejt me marrë në letër krejt raporti financiar. Edhe kemi marrë informata prej sekretarit përgjithshëm që kemi marrë. Vetëm shumë shkurt ka qenë, sepse aq kemi drejt. Qysh nuk kemi inë në shpenzimin e cifra, nuk kemi inë. Kemi bisedu vetëm në niveli global. Përveç Baljes, asnjë nga anëtarët e tjerë të këtij komisioni nuk u deklarua për media. Së shpejti do të vendoset për pozitën e koordinatorit nacional në sfidën e korporatave të mijëvjeçarit, pasi që sipas Agjencisë Antikorrupsion kjo pozitë është politizuar. Këtë e ka paralajmëruar kryeministri Isa Mustafa në mbledhjen e qeverisë. Aty u mor vendim edhe për ndarjen e 500.000 eurove për renovimin e stadiumit Adem Jashari në Mitrovic.
Qeveria e Kosovës në mbledhjen e ardhshme do të marrë vendim për interpretimin e Agjencisë Antikorrupsion për çështjen e zëvendës ministrit Petrit Selimi, i cili edhe mban postin e koordinatorit nacional në sfidën e korporatave të mijëvjeçarit. Kryeministri i Kosovës Isa Mustafa deklaroi se kjo çështje është politizuar dhe se emërimi i Selimit në këto pozita është bërë në bashkëpunim me miq ndërkombëtar. Do të marrim vendim në qeveri karshi kësaj, kështu që askush do të s'ka pas qëllim që të politizohet, sepse ne kemi diskutuar me partnerët tanë ndërkombëtar dhe me mësimsinë edhe me ambasadën amerikane dhe me USAID-in gjithë këtë proces. Në mbledhjen e qeverisë është miratuar edhe propozim vendimi për ndarjen e mjeteve financiare për renovimin e stadiumit Adem Jashari në Mitrovic. Ministri i Financave Avdullah Hoti deklaroi se dikasterit të cilin ai udhëheq ka parapar të ndaj shumën e mjeteve në vlerë për 500.000 euro. Propozon ndarjen e mjeteve në vlerë për 500.000 euro për këtë projekt, pra renovimi i stadiumit Adem Jashari në Mitrovic për përmirësimin e cilësisë së infrastrukturës sipas rekomandimeve të UEFA-s dhe të FIFA-s. Mjetet ndahen nga shpenzimet e paparashikuara për Ministrinë e Kulturës, Rinisë dhe Sportit. Kurse vlera e rregullimit të tërësishëm të këtij stadiumi sipas kryeministrit Mustafa është rreth 1.100.000 euro. Është fjala për investim me sa kemi informata ndërmjet 1.100.000 deri 1.200.000 euro me një vlerë para llogaritare, mirë po vlera vërtet është vlerë që pastaj do të përcaktohet në fazën konkurruese. Në mbledhjen e qeverisë është miratuar edhe draft koncept dokumenti për hartimin e projekt ligjit për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për transportin rrugor. Ministri i Infrastrukturës Lutfi Zharku tha se ky ligj do të ngrisë cilësinë e transportit rrugor. Qendra për Arsime e Kosovës në bashkëpunim me UNICEF-in, Zyrën e BE-s dhe Ministrinë e Arsimit mbajtën konferencën mbrojtja e fëmijëve nga dhuna në shkolla. Për këto institucione, dhuna ndaj fëmijëve në shkolla është dukuri shqetësuese dhe se në Kosovë kjo dukuri është në rritje. Përfaqësuesit e UNICEF-it dhe Zyrës së Bashkimit Evropian kanë shprehur shqetësimin e tyre rreth rritjes së rasteve të dhunës në shkollat e Kosovës. James Mugaj nga UNICEF-i thotë se dhuna ndaj fëmijëve është e pafalshme. Ne UNICEF-i jemi zëri i fëmijëve në botë dhe jemi shumë të kënaqur me punën që po bëjmë në Kosovë. Shkollat janë vende ku mësohet dhe dhuna nuk ka vend në shkolla. Në shkollë fëmijët mësojnë të bëhen agjent të ndryshëm në shoqëri dhe dhuna është ajo e cila do t'i kufizojë ata të bëjnë ndryshime në shoqëri. Dhuna ndaj fëmijëve është e pafalshme dhe e papranueshme dhe parandalimi i saj është përgjegjësi si kolektive ashtu edhe individuale. Zyra e Bashkimit Evropian në Kosovë vlerëson se primare është mbrojtja e të drejtave të fëmijëve. Në një shoqëri si e Kosovës, ku të rinjtë dhe fëmijët përbëjnë rreth 60% të shoqërisë, është e rëndësishme që të mbrohet drejta e tyre. Për fat të keq, dhuna në shkolla ka filluar të shënojë rritje në shoqërinë kosovare dhe për këtë duhet të gjendet sa më shpejt një zgjidhje. Edhe Ministri i Arsimit Arsim Bajrami thotë se dhuna në shkolla është një dukuri e shëmtuar për sistemin e arsimit në Kosovë dhe se dhuna në shkollë nuk ka vend. Tani dhuna në shkollë është dukuria më e shëmtuar që mund të ndodhë në sistemin arsimor dhe është një dukuri komplekse, një dukuri që të kërkon qasje shumë dimensionale. Do të veçoja 3 segmente që ne si Ministri duhet i qasim të ardhmen për të parandalu, prevenu këtë dukuri dhe për të minimizu. Me një edukim cilësor, me mësimdhënës të përgatitur, me programe të mira mësimore, me kurikulat mira që të kemi një sistem të edukimit pozitiv të rritë. Këto komente u dha në konferencën mbrojtja e fëmijëve nga dhuna në shkolla e organizuar nga këto institucione. Petri Tahiri nga Qendra për Arsimin e Kosovës thotë se për këtë çështje janë trajnuar 618 udhëheqës shkollash dhe 18 mësimdhënës për ndërmjetësim. Antari i Kuvendit Komunal në komunën e Mitrovicës nga radhët e PDK-s Medi Haxha ka thënë në emisionin Eurotribuna në Tribuna Channel se Agim Batiri do të dëshironte t'i bashkohej PDK-s. Ai ka folur edhe për rregullimin e sheshit në Mitrovic, investimet kapitale dhe numrin e të punësuarve me kontratë mbi vepër. Kryetari i komunës së Mitrovicës Agim Batiri me plot vullnet do të dëshironte t'i bashkojë Partisë Demokratike të Kosovës. Kështu ka deklaruar në emisionin Eurotribuna në Tribuna Channel, antari i Kuvendit Komunal në komunën e Mitrovicës nga radhët e PDK-s Medi Haxha. Realisht Agim Batiri do të dëshironte me plot vullnet t'ju bashkante PDK-s, për shkak se ai din që me vetëm me PDK-n
Komuna Mitrovicës më ndesë për para. Ai ka folur edhe për sheshin në Mitrovic, duke thënë se nuk po rregullohet pasi që Agim Batiri po bën ndryshimin e projektit. Madje sipas tij, kjo është përgjigje edhe e Bashkimit Evropian, pasi që projekti është në koordinim me këtë të fundit dhe komunën e Mitrovicës. Kemi edhe deklaratën që ka dhënë Bashkimi Evropian para disa muajve, të cilët kanë thënë se Agim Batiri dhe komuna Mitrovicës e kanë bërë disa herë ndryshimin e projektit. E sa i përket investimeve kapitale, Hoxha ka deklaruar se Agim Batiri në vend se të punoj për këtë çështje, ai shpenzon mjete për të paguar sigurim ekstra që ta ruaj atë dhe drejtorët e tij. Është e dhënë publike, ka shpenzuar mbi 90.000 euro për sigurinë e tij edhe të komunës së Mitrovicës. Hoxha ka folur edhe për çështjen e punësimit në këtë komunë, duke thënë se janë mbi 40 punëtorë të cilët punojnë me kontratë mbi vepër. Intervistën plot me antarin e kuvendit komunal në komunën e Mitrovicës nga radhët e PDK-s Medi Haxha mund të ndihni sonte nga ora 20:45 minuta në emisionin Eurotribuna me gazetarin Mendua Bazi. Vazhdojmë edicionin me lajme të tjera. Kosova ka shënuar ditën e komunitetit egjiptian përmes aktiviteteve të ndryshme në legjislativ dhe ekzekutiv. Krerët shtetërore u zëtuan se do të vazhdojnë të mbështesin nevojat kulturore, arsimore dhe identitare të komunitetit egjiptian në Kosovë. Pikërisht në kërkim këtë këtyre të drejtave, egjiptianët protestuan në sheshin Skenderbeu në Prishtinë. Drejtues të legjislativit dhe ekzekutivit në ditën e komunitetit egjiptian kanë shprehur mbështetje për këtë komunitet në punësim, arsimim dhe probleme tjera qendrore për ta. Kuvendi i Kosovës ka pritur gjatë ditës 120 studentë të komunitetit egjiptian. Për këtë ditë është mbajtur edhe një konferencë në kryeministri, në të cilën kanë marrë pjesë përfaqësues nga kuvendi, qeveria, shoqëria civile dhe përfaqësues tjerë të komunitetit egjiptian. Kryeministri Sa Mustafa ka shprehur zëtimin se qeveria e Kosovës do të vazhdojë mbështetjen e komunitetit egjiptian, që sipas kryeministrit e ka dëshmuar përcaktimin për ndërtimin e Kosovës. Unë siguroj se qeveria e Republikës Kosovës do të vazhdojë të mbështesë komunitetin egjiptian Kosovë, të mbështesë nevojat kulturore të këtij komuniteti, nevojat arsimore, nevojat identitare. Përkraje institucionale për ta kanë shprehur edhe Ministri i Punës dhe Mirëqenies Sociale Arban Abrashi dhe Ministri i Arsimit Arsim Bajrami. Komunitetet e Kosovë janë pasuri e Kosovës, janë të mbrojtura me ligje të veçanta dhe me kushtetutë dhe ne me të drejtë krenohemi që jemi shumë përpara asaj përket rajonit. Edhe do donim që sa më shumë nxënës të komunitetit egjiptian të zgjedhin shkollat profesionale, sepse edhe mundësitë e qeverisë për të ofruar një vend pune janë shumë më të mundshme përmes një orientimi profesional. Në shënim të kësaj dite, student, përfaqësues të shoqërisë civile dhe përfaqësues tjerë politik dhe jo politik të komunitetit egjiptian kanë protestuar në sheshin Skënderbeu në kërkim të drejtave të tyre. Sipas tyre, komuniteti egjiptian në Kosovë është i përjashtuar nga të gjitha të drejtat që i takojnë. Gjithashtu Ministria e Arsimit Në vazhdim ndjekim një lajm nga bota. Nga një stuhi e fuqishëm në pjesën lindore të Kinës janë vrarë 98 veta dhe janë plagosur qindra të tjerë. Janë dëmtuar linja të rrymës elektrike, janë përmbysur makina dhe janë shkatruar kulme të shtëpive dhe të bizneseve. Kjo stuhi së bashku me tornadon e ka goditur dje rajonin afër shtetit Yancheng që është në veri të Shangajt. Agjencitë kineze të lajmeve raportuan se erorat kishin arritur shpejtësi prej 78 milësh në orë. Kemi arritur në fund të këtij edicioni informativ. Për më shumë informacione, vizitoni faqen gazeta tribuna.com. Ju faleminderit për vëmendjen, bashkë miropafshim.